Avem musliman të akuzohen shpesh që mendimin kritik nuk e kanë me zvete, nuk din qka është mendimin kritik, edhe pse libën e shenjë të në shpesh unë ojë të zotët e menë, të ako kush mendimin. Ja, edhe kjo, shko, problemi është se një pjesë e madhe e njerëzve kur flasin për fenë islame, ose flasin nga disa shembuj momental që ndodhin në këto kohra, ose nisen nga ndonjë shembull domethënë ose nga një rast nga një provojë personale e tij me diken për muslimanëve, shumë pak janë ata që domthonë ndërtojnë qëndrimin e tyre mbi studimin e faktit a ka mendim kritik në burimet fetare në Kur'anin në shenjtë dhe porositë e të dashurit tonë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe në zhvillimin praktik historik të këtyre burimeve të shenjta, sepse ata që e kanë studiuar në mund nga burimet e veta, që si kurse janë orientalistë e njohër të botës, apo intelektuarët e mëdhej të botës, dhe filozofët, ata kanë thonë të kundërtën. Për kundërzi, Islami ka qenë në mundon si fej e para e cila e ka motivu njeriu të ketë mendimin e vetë, të ndërton vetë mendimin e vetë. Mështë jetë në mundon viktime e mendimeve tjera. Andë njëra prej argumenteve fetale që motivon mendimin e njeriu ka qenë mu kjo. Kur vjen thira në monoteizm dhe njerëzit jetonin kohë të idhujtarisë, politeizmit, përgjigje politistëve çka ishte, na kështu kemi gjetë parët tonë duke vepruar. Andë kjo që ti ftonë Muhammed është kundërshtim me traditën tonë. Andë ne e refuzojmë. Do të nuk përdorim në logjik, përdorim traditë. E Kurani është ai që i ftonë ata të logjikojnë, po mirë, ti mendoj këtë punë. Kjo që ti ke gjetë baballarët të tu këtë gjendje, është e saktë? Apo nuk është e saktë? Nëse është e saktë, vazhdoj. Po nëse ti konstaton se nuk është e saktë, pse më vazhduat atë? Edhe argumentet fetare që në të ka doza të argumenteve logjike, tregojnë se adhurimi i shumë zotrave nuk është gjë e saktë. Nuk është e pamushme logjikisht edhe jo produktive realisht. Dhe për këtë shkak fillon dhe mendon, kur fillon me mendon njerëzit, ato të i po, me të vërtetë monoteizmi që ka më e saktë se politeizmi dhe na duhet të jemi monoteist. A kjo është thirrje në shfrytëzim të mendjes edhe të mendimit kritik ndaj fenomeneve me të cilat ballafaqohej shoqëria mekase në fillimin e Islamit. E mos flasim për zhvillimet pastaj historike të këtyre burimeve fetare që ndodhin domthonjë që na të gjithë e dim se minimum janë katër shkolla juridike, të cilat domthonjë janë komente të dispozitave ligjore, të cilat nxjerrin nga Kurani dhe Suneti i dërguarit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Që tregon se po mos ishte liria e mendimit kritik në të gjithë katër shkolla. Katër janë të mëdha dhe të njohura, por duhet të ka edhe disa shkolla tjera juridike domthonjë që janë komente e bazamenteve ligjore të fesë islame. Që të rëgonë se të mund falë këti mendimit kritik, kanë eksploat të shkolla dhe kanë shirë historike i gjithë më sot. Dhe që muslimanit, dhe mund teologu, kur futet në fakultetit e shkencave islame, ose dhe mund dhonë universitetit e islame, i mëson ata, dhe mund një nga një, si themeluesi, si bazamentet, si dhe mund vazhduesi të shkollave, edhe si historiku në këtë shkollave. Kjo të rëgonë se ka mendim kritik edhe mendim alternativ, dhe nuk është për një problemi. Edhe kjo është ajo që vazhdon. Domthon ka vazhduar historizëm dhe ka më vazhduar dhe përkundazi domthon jo muslimanët kanë ardhur komunikim me muslimanët, kanë filluar të jenë të ktill, të jenë të hapur në debatet, domthon të kredos në mesin e tyre. Për shembull, të gjithë ne e dimë se sa luftë e egër kanë ndodhur mes kishës katolike dhe kishës protestante në fillimin e vet. Dhe se kjo ka pasur viktima të shumta, dhe njëra prej shkaqeve të emigrimit të një pjesë të evropianëve në Amerikën e Sotit ka qenë më kjo, domthonë padrejësia që është bën atyre për shkak të mendimit të lirë që ata e kanë kultivuar jashtë domthonë kanoneve kishtare që kanë dominuar në atë kohë. Që kjo s'ka ndodhur te musliman në historinë islame. Përkundazi domthonë është debatuar, është thirrë vazhdimisht në debat, është thirrë në shfaqje të fakteve dhe argumenteve dhe është insistuar që argumenti dominon, jo pasioni, jo tradita, jo qëndrimi subjektiv. Po argumenti jet gjukatë si mes nesh edhe ju shikur se dhe të Allah në Kur'an, kulhet u burhane këmi këndë në mësatikin, tuaj silni faktit argument nëse jeni të sakt në pretendime tuja. Andë debati i besimtarve, me zveti, bod në bas të faktit argumenteve, ku që ka faktit argumentet më të fuqishme, dominon debatin dhe fiton. Njët edhe debati me të tjerët, ndëton bi faktit argumente, dhe ku që ka faktit argumentet më të fuqishme, ai dominon. Andë na si musliman, për shembull, e kemi një lutje, si na ka mësuar neve pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe është thonë historikisht për dietarëve, o Zot, të vërtetën si të vërtet më trego dhe më bën ta ndjekë atë. Dhe të kotën si të kotë më trego dhe më mëso të largohem prej saj. Për të gjitha rastet dhe momentet që tregon se na e kemi shumë, do mund jemi shumë zhveshur nga subjektivizmi ku flasim për fe, në debatet publike, edhe në debatet pastaj brenda muslimanëve. O Zot, neve
jemi duke ndjekë të vërtetën, na shfaq me fakte dhe argumente. Aty ku është fakte dhe argumente, na du t'jemi atje. Kjo është ka qenë këshilla gjithë djetarëve. Pa ndo, të gjithë imam të shkolla juridike i ka mësu i thartë e vetë në këtë kuptim, që ata të ndjekin fakte dhe argumente. Edhe i ka mësu e mund nga kjo, që mësien ata i thartë e verbe të tëre, nëse mendimi im, qëndrimi im, bie ndesh me faktin nga Kurani fisnik apo faktin nga porositë e dashurit ton Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, refuzoj mendimin tim me mendimin e tuaj mbi fakte. Nëse kjo nuk është ushqim i mendimit kritik, edhe insistim për durimin e mendjes, që është dhurata për dhuratave më të mëdha që Allah e ka dhënë njeriu, nuk e di se ku mund ta gjejë njerëzit këtë. Mirë po tham, sikur të thash në fillim, fatkeqësisht një pjesë e madhe njerëzve nuk mendojnë thellë. Janë thjesht domthonë mjete vegla për të përhapur një mendim që insistohet dominon në mediat edhe në kokat e shumë njerëzve, edhe e ushqen atë mendim pa e thelluar mirë me studime. Ua kam thonë shumë herë, them përsëri, mu vjen keq shumë ku njerëzit flasin mbi Islamin pa lexuar asnjëherë Kur'anin. Kjo është tërë pratë intelektual, nëse apo vetë intelektual, flet për një fe pa lexuar atë fe. Sikurse ndodh për shkak se ndodh debatet akademike ose domthonë në kuluarët universiteteve tona ose qendrave akademike, se debatohet për një filozofi, për një doktrinë, për një vijë mendimi, pa e studiu dhe lexu barcit e këtij mendimi ose themelues të këtij mendimit, do të jetë sipërfaqësor. E si ka mundësi të gjithë flasin për Islamin, a fatkeqësisht ndoshta asnjë përqind për tyre s'kan lexu Kur'anin. Edhe këtë rëndë se është domthonë bisedë tendencioze, nuk është e sinqertë, nuk është e pashme dhe normalisht frytet pastaj nuk do të jetë saktë dhe nuk do të jenë dobiprurse.